Jemi në këtërë në trasfetim të drejt për drejt, mishtë të tlashur, sigurisht do të flasim tani për qështit të, të fushatës, e ndë jemi pa tjetër një nga zgjedje të më të rëndësishme edhe pak dit në ndajmë nga 25 sprili, pa tjetër që du t'i apim apsir kandidatve të kahve të ndryshme për të shpalosë pak edhe nga idet e tyre dhe momentin politik që pojetojmë. Kemi bezdisur sot në mëngjes Zotin Aslan Dojani, kandidati i dytë për qarkun e trialës për partin demokratike, jo nga fillimi, po nga fundimi më gjezotit dë gjanit. Më gjithë, për shtesën. Si e një një Mirë, mirë. Si përshkon fushatën në teren? Në teren shumë mirë, unë të thëmë të drejten, ndihem shumë i privilegjuar që më shdonë mundësia të bisedoj me qytetarët e njësis një më dhjetë, mm -hmm. kamëzës, por të gjithë të tiranës, për të gjuar historit, për gjuar problemet, halet, shqetsimet e tyre. Dhe ajo që kam parë, gjithë të qytetarë ka historinë e vetë. Sigurisht dhe është për të shqetsuar se historit nuk janë të konshme, tas problemet shqetsim të shqetsimit janë të jashtë zakonshme. Kam kontaktuar për ditë, kam biseduar me tri, me treja, me pensionist, me gra, me bura, dhe halët janë të shumëta. Kryesoria që ajo që kam uh, uh, konstatuar është që uh, ekonomia që lidhet me familin e gjdo qytetarit tiranës, që, që lidhet me, me, me tardurat, që lidhet me jetesën, me mënyrën e tjeturit, ekonomia karon maksimalisht. Në këptoj. që është rritë kose e jetesës, nuk ka punë. Sigurisht. Mitë janë detiruar të largohën një shtetit Një ndërgjë e vogëllë këtu. Kjo është një specifikë e zonës kamëzës paskuqane që janë trajtuar si geto le temi, apo është një të, të gjithë qarë vitë tiranës? Shiko, unë, unë jam edhe në unë jam, i nëse, jam edhe teknisja një mëdhjet le prak, unë kam parë në mes le prakës që në duqane ka akoma lista borgjesh. Në 2021? Dhe pys, po, e pysë, një shqitë aty dhe më thot, i them qa marrën borgjë, u shqime thot marrën borgjë. Marrën borgjë, por i shqeqerë, makarona. Shportën. Po, shportën, vezët, dhe them të drejtën, thot, ne po falimentojmë, pra të merët borgjë në mes la prakës, sot, në 2021, për të hangër bukë, kjo është, është shumë të shpruse, shumë e dhimshme, shumë e dhimshme, dhe kjo i ka detiruar uh, familjet shqiptare të largohen, të largohen edhe ata që janë shtresa e mesme, që kanë pas ndoshtë të adhe mundësi pak më të madhe së të tjerë, po po të marrë shtresën tjerë, po të marrë shbathoren, mm -hmm. po të më dalin, dalin në... në që është geto praktikisht dhe urbana. Po, më bathoren kamëzën, pas ku qanin, dalin për të punuar burat në në, në zez, dalin për të punuar në, në ndërtim, dhe duku u fsherë sepse i ndjekë policia bashkjake dhe u merë, ose policia ndërtimore u merë veglat e punës. Oh, është të të nëshme, se vestrim misri. Êshtë të nërshme, qytetarë të trajtojnë si kavje, sinqerisht në atë zonë, më thot një qytetarë një dit, ishan shpi, thot me, me, me fmit, po hanim buk, shof policin brenda. Në shpi? Shpi brenda, pa trukit farë, urtë, që farë do në mozotëri? Po kemi artë kontrolem për drogë, se mos kemi bjellë drogë. Po të nesë me më vjeni elektrikut, pra këtu edhe familia, pa nesë është të shendë, nuk mund të dhunohet pa një vendim gjukate. Sigurisht dhe hynë polici brenda. Ndallem pak të dhunimi, pa vendim gjukatë, ju keni dhe një eksperiencë sigurisht në forësat e rendit. Skandali i mbrëmë shumë besoj e keni ndjekur, si ju ka bërë të, të ndiheni? Cile ishte <laughs> dhe gjë e parë që me nduat mbrëm darë ku për lezonit për grabitin e dënave personale? Par greb... Shiko, kjo është, kjo është një, një të tjetër për qytetarët. Pra, bëhet fjalë për për privatësinë. Ne ne nuk kemi nuk kemi privatësi edhe edhe në familje, nuk kemi privatësi kërkund. Nuk ndodh dhe për këtë duhet të të marrë përgjegjësi penale dhe duhet prokuroria më njëherë të fillojë hetimin dhe të marrë përgjegjësi penale të gjithë ato të cilët kanë hyrë në database për të marrë dhënat pra, e qytetarëve. Pra shikon që nga familja tek dhënat, pra ne nuk kemi kërkund

piles në dërhyjnë edhe të kompanit private, që kjo është e të mërshme. Jemi këthyër në një, po them, tip luft e klasa më kesë sësa për para. Një tip diktaturë. Një kërëzitet ndaj sjeli së qytetarve për votën e tyre në 25 prilë. Po shojmë që ka letemi një sjeli të qetë nga në qytetarve, nuk po shprehen ndryshë nga herët e tjera kërë kemi pasur zgjeve. A mendoni ndoni se thjeshtë, po ruhen pikërish nga këto presionë dhe do do din të shprehen në kutinë e votimit apo mendoni se nuk ka një frymë të madhe. Shka fryma është shumë pozitive. Okay. Unë të them që nga kontaktet që kam unë dal nga mëngjesi deri po të them deri natën vonë. Patjetër. Kontakte fizike me me me, me njerëz të mi që kam me strukturat e partisë që i falenderoj shumë që me të vërtet janë shumë të përkushtuar për fitoren e Partisë vëratik, Ajo që kam konstatuar është Ju, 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 ju më besoni për që arthem pak të nga kontaktet, bi 85% e qytetarve tiranës janë kundër kësaj qeveri. Pak në si shumë e madhe. Dhe do të dinë din që të votojnë janë, qytetarët janë shumë zgjuar. Ky me ndonë se janë dele. E dira ma kujtonë se janë njërës cilët do t'i nënështori me dhunë. Nuk nënështronë shqiptarët me dhunë. Nuk i majti i do t'i edhe në verhojgja e, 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 e ti majt këj. Në kuptimin në kuptimin e e, e keq të fjalës them që pra nuk kanë nuk kanë frikë ata do të shkojnë në kutinë e votimit do të votojnë masivisht për Partinë Demokratike. Dhe unë jam i bindur që Tirana do të marr paktën Partia Demokratike deri në 20 deputet. Do, marë 20 në Tiran. Në Tiran. do të marr 20 deputet në Tiranë, në Tiranë do të marr 20 deputet sepse shoh që njerëzit u kanë shpirtin me dal. Shiko, nuk ka ku të shkojë më shumë qytetari, ora nuk kanë bukë me hanë, o zotëri. Qartë. Sot 2021 në bëhet fjalë, po ikin breza, bëhet fjalë, nuk kanë ujë. Nuk kanë nuk kanë nuk sigurojnë dot ushqimet. Fëmit me borxh marrin shkollën edhe dalin në rrugëve, edhe marrin rrugët e kurbetit, shkon smaj, kanë hap çadrat për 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 të rit shqiptar, se tentojnë me ik në në Angli. ë uh, Akoma akoma flitet për legalizimet, është po të, të mërshme. U kanë marr lek për të bën legalizimet. Edhe, e demani më mirë ju që në 2013 në karta më e fortë që erdhin pushtet e dira me ishte legalizimi falas. falas. Por qëfar ka bërë me legalizimin? Jo vetëm që së shë bërë falas. Shkoni shikoni në kamës, shkoni edhe në laprak, mm -hmm. shifini në bathore, shifini në pasku qatë, qarë, qarë ndodhë? Dikuj kanë legalizuar tjetër në gjithë jo. Pse? Këti kanë marë para, këti jo. Në këpëtë. Sepse këti ja kanë bërë për të majtë, këti që ja kanë bërë që eftit duke i diskriminuar në mënyrë të të mershme. Po flitet akoma për ujnë e pishëm po flitit akoma për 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 pensionet që janë shtuar 2000 lek. Mm -hmm. Vjetra, 2000 lek vjetra. Çfarë do të bëjë një pensionist? Më tha para disa ditësh në Prag, por u mbarën 100000 lek. Ha. Kam kalamaj, duhet me pagu drita, duhet me pagu ujin. Në shpenzimet janë më me hëngër, më 100000 lek. Çfarë do të bëjë? Fëmijët i kanë pa punë. Të kanë frikë për të për ndërtuar familje sepse nuk kanë një stre. Pra, ha, situata sot 2021 të flitet për përgjerat elementare, për për, për elementet bazë që që janë për tjetuar më, për të marit frimë në gjallë. Sigur, sigur. Shiko që arbojtë edhe në qytetën e Tiranës. Ja kanë bo palatin tjetër në gjitë, pa kanë zirë shpjet jashtë përdorimit. Shko hip në autobus, 400 lek bileta, gjitë njerëzit, në gjitë merët frima. Këne thotë, ruen nga virusi, këne shko hip në autobus. Po, të... madë virusi e di. Dhe më thonë, kemi një situatë që qytetarët e prekin për ditë, e ndjenë për ditë, shumë thjeshtë, me dal me bo një një uh, sondajt të këqytetarët, mm -hmm. me dal vetë mi pa, unë kam dal, nuk kam shku, kam hipë dhe në të buzë, kam parë që ndodhë. Në mm juptë. -hmm. Pra bëhet fjalë që njërës nuk kanë mundësi për tjetuar me majtë frimën gjallë, sot 2021, flitet për, për bukë. Nuk kanë orë, nuk, nuk, nuk marën dy domate, tha, vjen tjetër, merë vëdhëm dy domate. Mm -hmm. Po pëse morë, si mundet që të kemi një, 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 një po themë, rini të zhvilluar, po si mundet një student marë një e nevojshme mi një sanduic. Ore, ti je, ne jemi ato, ato që ham jemi. Qo se ne ham keq, nuk jemi të zhjulluar nga ana, edhe pas taj do të gjelit krapune, marron tjetër universitetin, nërë, edhe do të dalë punoj, punoj, kamarera po një pun një pun tjetër. Megjithatë për të pasur një qasje politike, sidomos ndaj njësis ku ju kandidoni e parë njëherë, ju jeni i 35-ti, por mundësia ju jepet sigurisht nëse arrihet numri në i caktuar i votave dhe është edhe një rikthim te koha kur parlamentarët ishin përfaqësues direkt dhe kishin përgjegjësi direkte ndaj zgjedhësve të tyre. gjithatë, kur vjen puna tek zona si Kamza apo Paskuqani, le të themi që ngjan është fillimi i veriut për Shqiprin dhe jo më herët se para 23 minutës për diskutonim në këtë studio për lënin dhe praktisin dhe shfrydzimin për gjitha të shnjerëzor, të gjdojë resursit, të veriut dhe rikëtimin në investime, po thysi njime 10 apo njime 15 në raport me qashtje të ndryshme të jugut, si që është charp, korqa dhe vlora. Charp, charp. A, a e perceptojnë në qytetarët, ata që sigurisht banojnë në shumit zverjore në zonën e kamzës dhe të paskuqanit? A e përjetojnë një praktisi, një separatizm të tjilë politik? Së është pa dhe tjeder. politik me gjithë? Pa, pa tjetër, pa tjetër është vlenë për ta përmendur pak në lidhe me e numërë në rëndorë ku jam dhe mënyrën e votimit, Hı. apo me sistemin. Partia demokratike kërkuj që të sistemi tjetë i hapur. Dhe ajo sistem demokratik, që që ka, po them, minimalisht kështë kështë Kosova. Kështë, Kosova minimalisht e ka Kosova dhe ne kërkuam që sistemi të vërtet partia të i vendos të emrat, po gjithë cili brenda partijës të dilte edhe të kandidonët, dhe kjo dhe ishe shumë mirë. Kjo do të bëj më shumë qytetarin të lidhur me përfajsusin e vetë dhe përfajsusit ketë më shumë detyri me nesër ndaj qytetarve, dhe kjo është shumë e mirë. Me gjithatë, kjo sistem është gjusin hapur, dhe pavarësisht unë jam në numërin 35, unë jam i bindur që do fitoj, pse do të fitoj, sepse sinqerisht kam një mbushtetje të jashtë dhe këtë falë punës time që kur kam qenë 20 vjeqit dhe sot, unë kam punuar në policinë e shtetit oh. dhe në, në, kam qenë dhe pedagog në fakultetin juridik, kam punuar edhe kam si shiluar dhe si avokat i lirë dhe dhe si deputet që kam qenë në basë Halim Kosovës, për kam qenë dyherë deputet, dhe tem të drejtën, në unë i kam majtë kontaktet me qytetarët dhe i kam dimuar, i kam respektuar, orë ju jam gjendur kur kanë pasur nevoj. Dhe që, kjo, kjo më, më ka bërë që unë të kemë besim, në fitoren pa varsisht se ku je nuk ka shumë rëndësi. Pra politika është një, një mërëdhën e direkte. Pa tjetër. Tani, kjo, kjo nga ka bërë që ne t'jemi dhe kjo shumë e mirë për mu. Qytetarët të dinë të zjedhin, pra zjedhin partinë nuk maratike në nëndë dhe zjedhin një nga lista. Dhe kjo do të bëjë që qytetarët të dinë pra të kenë një mundësi përveç partisë të zjedhin dhe individin, që nesë individi të ketë një logarithënje dhe tjetë ma afrë qytetarëve. Okay. Dhe kjo mbonë që unë të kemë bindjen dhe kam gjithë një mështetje të maksimale dhe jam i bindur që unë do të fitoj. Okay. Po i bindur mi bazën e punës time që kam bërë, por dhe punës që po bëjnë strukturat e partizë nëmër atike të mështetjes, të komunikimin që kam me njërë, sëpse që koha dhe komunikimi ka të bëjnë shumë, Qytetarët kanë tartë ka nevoj aqash halen, të ja qash halen, që të tartë nevoj të bindjen që nesër deputeti të Mos jetë vetëm sot fushat elektorale. Hape telefonin është koncept. Orë mos jetë fushat elektorale, po të shkuj dhe nesë. Unë fakt, edhe pas qenë deputet, banorve të kampës paskuqanit, pak të atje ku unë kam qenë 2 vitën pas uh, Alim Kosovës deputet, unë kam mbajtur kontakte parvarsisht se nuk isha deputet nga 2017 2019 kam mbajtë mardhane me to, edhe, edhe i kam dimuar, pa pas asë gjëndorë. E kuptoj kanë pasi nevoj për një këshil, e të ku ka ka kam qenë në parlament 2 vjetë, dhëm për dhëmë jam kap me kërëministrin, por dhe me ministrat asaj qeveri. Maj men, për një fmi të komunitetit e Romë, unë nga të jam përbalë fizikisht me Ministrë e Shnetsis, se gënjevë, ajo po vdistë në spital, kisha vajzën tim në spital, për 3 euro, dhe këta nuk e operonin. Kër unë nërhinë në parlament e operonin për 5 minuta dhe shpëtoj fmija, pra e detironin në shkodë në një spital privat, që të pagunin legë. Në nëmë, këto nuk kanë shpirt, kurse unë pavarësisht që kam qenë deputet, kam qenë deputet, i kam majtë mardhanet dhe kjo më jebë një besim dhe duke partë dhe mbështetin, shiko, Uh, unë bëjt takime kimi qdo ditë, okay. kam kontaktet për diqme, dhe do të athuj, nga i 35-i unë do të dal në, në, në parlament. Okay. Falë bështetjes punës time dhe bështetjes së qytetarve të laprakas, por dhe gjithë tiranës, kamzës, pasqyqanit, bathore, valijas, uh, në, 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 në tiranë, në gjithë qargun, sepse ne votohemi në gjithë qargun, për, edhe, në kavaj, edhe në kavaj, dhe në rëngozhinë kam më marrë në telefon njërës pa një ofarë dhe thotë, shiko, kemi respekt për ty, votat do t'i apim ty. Unë mendoj me marrë deri pak në 15.000 vota. 15.000 vota është sigurisht një arritje e jash zakon, shpë zëtë i të gjanë. Lidhe me diskriminimit, është, është, është vlend që të ndalimi shumë. Mm -hmm. Diskriminimi ndalohet me ligjë. Diskriminimi është dhe i dënushëm. Kërëministri Qëfar ka ndodhur? Qëfar krymë njësë kemi? Që në fushatën lë elektorale 2013-ës shkonte në uh, diku dhe të është kanar, ma janë bërë për nërë mbërgdet. Uh, ato që kanë parë gjithjetë në malin, shkojnë për hertë parë mbërgdetin. I diskriminohen në kamës në mërë të të mërshme, qoftë me investime. Diskriminohen në bastë të... Ore, sot të diskriminohen administrata. Shkosht trokasë në derë të administratës, të shkojnë nga gjuha dhe nga gjepi. Në qoftë se të shojnë nga gjua që jenë nga viru të apërplasin dherë në sorat, apo edhe sepse është gjuna, populli është i njetë kudo. Po, sh shiko, popullin gjithë botën është një loj, politika i nëzisin këta përqare, për interesat e tyre, është të turpshme, është dhe kriminale, është dhe dënushme, që të flasë kriminisit, dënohet me liqë, në qëse ti diskriminon njërës në bazën krajinave, ratës e originës, unë kam bërë një debat në parlament, bilës e kam hedhe dhe në Facebook, për këtë punë, sepse diskriminonte edhe shqiptarët e Kosovës, por edhe ne. Dhe kam thënë mos i diskriminosh, është është e dënueshme, e kam vënë në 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 rrjetet sociale. Por diskriminimi nuk është vetëm me fjalë, diskriminimi është dhe me me investime, me vepra. Është veriu i Shqipërisë ka pasuri më të mëdha. Por edhe jugu sigurisht që ka pasuri të shumë të mëdha. Por Çeveria no, ka detyrë, Çeveria, Çeveria ka detyrë që të të ta përkthej në investime burimet që ka veriu, por dhe jugu. Unë un kam punuar një, kam qenë dëritori policisë Gjorokasës, fjerit, janë njërës të mërkullushëm, kam kam këndinim këna qitë madhe kërgo ditë shimë krimin, njërzit na, na respektonin sepse përsi nga përkranin, nga të kojë ishte, pra njërzit janë ku do një loj, por qeveria që diskriminon veri si kjo qeveri nuk ka pasur në njëherë. Pra, unë kam parë, shiko, këta e diskriminon edhe në bazë në racave, pas një ditë, një të komunitetit të Rom. Por zotëri edhe e ka shpirt, sigurisht. Po drejtë më edhe drejta. e ka të drejta. Ishte me i karroc urdhnotha fle këtu dhe policia bashkiake më vënë në merr kanaqet ose do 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 shishe plastike. Kërëtër. E kam hedh në e kam hedh në rrjetet sociale. E guptar, e guptar. Par, një diskriminim që është e të tmerrshme të diskriminojnë qytetarët mbi bazën e origjinës, mbi bazën e krahinës, mbi bazën e fesë, mbi bazën ne jemi shqiptar. Zoti na ka bën gjithë barabart, të barabartë dhe qeveritë duhet kujdesen për gjithë një lloj. Ne me tarën për shtetë, ne nuk do të ketë diskriminime, ne nuk mund të ti diskriminojmë në kamës, se kjo është i djathë, tja bëjmë legalizimin, kjo është i majtë mos e a ja legalizim, jo, jo, do të legalizohet gjithë, e kanë fituar, dhe për ju temë, sot nga studia juaj, nuk do të flitet mo për legalizimet, do të jetë gjenja e parë që do të bëjmë partia do maratike, e është të të mërshme, bas 30 vitesh, e kanë përfituar shpin edhe me parashkrim fitus, sepse unë jam jurist, jam avokat, okay. Dhe ka një ligjë, në qovë për një pronë, si lësh 20 vjetë si pronar e merë, ata kanë 20 vjetë, kanë 30 vjetë, dhe sot nuk marrin do të legalizim në shpisë, nuk kanë okay. një dokument për shpinë. Ne do të vabëjmë, dhe më beso që apo temë, do të shkoj të gjithë se cili në esërën kamës, në pasku qanë, në le prakë, ku do që tjetë, në qovë se nuk do të legalizohet shpje, po sigurisht që në programin tonë do të legalizohet, dhe unë do të indjek nga afer Një person me aftësit kufizuar, disa marrë një 100.000 lek. Qarë u delë? Ate aje është në karocë, 80.000 lek, vjetra flasë. Po po. Aje është në karocë. Njerë ishte dhe në karocë edhe ishte me dializë. Aje vetë me shku në spital i duen për ditë. Një... Shifra më e vogële asistencës sociale që kanë të gjohën është 1.200 lek të reja në muaj. Ne do të adyfishojmë në programin tonë. 1.200 lek. Ne do të adyfishojmë programin tonë, plus asaj. Ne kemi vendosur të heqim 24 lek që nëse 24 lek të takse në naftës, pra du të ullim qmimin në naftës. Do të ullit dhe vendosë fashë për për personat pra dhe në 300 kW që s'kanë mosi për të paguar. Do të difishohë ndime ekonomike. Tati, janë pikat programit. Mishlet, unë do të kisha një kurizitet të fundit në fakt për ju, Zotit Dëgjani, duke njësur edhe nga eksperiencëa juaj e gjërë jetësore edhe politike. Sigurisht që jemi para një momenti ku po i shohim tentativat për manipulim. E kemi pyetur këdo nga profesorët e Partisë Demokratike për shqetësimin. Në vlerësimin tuaj sigurisht ju jeni një vlerësues për shkak të eksperiencës në polici. E keni idenë, se cili do të jetë mazhi i i e, votave i trafikut të votave, i numrit mandateve që do mundet të kërëministri Rama të marë, dheri ku mund të shkoj si pas një vlerësimi para praktuajt, që të kemi dhe një dhe për rezultatet, se së pëllëma së këndë që t'i ki pa në dhe një version a, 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 dhe për rezultatet. Absolutisht, absolutisht, shumë. Shiko, që ka tendenza për uh, bleri votash me para, dhe që në fakt më të të drejten, dheri tani ne kemi informacionet e tona, mm -hmm. që jo vetëm uh, duke dhe para, por edhe duke kërsnuar dhe administratën. Oh, për... Pra, duke, duke kërsnuar, duke dhe në të tyrë, sa vota do si e lishti, duke kërsnuar në që se nuk votojnë për, për partinë, e tyre socialiste do të heqim nga puna e tjera e tjera. Ne jemi duke i evidentuar. Okay. Ne jemi të bërë pa mundën që ta evidentojmë ku shdo që të nton të blej votën dhe ne do të qëjmë për paraligjit. E dyta, ku shdo që të nton të kërcënoj administratën, për sëri nesër do të majë përgjithsi. Por, një gjodë du të temë, sa do që të mundohet, sa do që të mundohet, partia demokratike e vetme pa alatët do të fitoj mbi 73 deputet. Vetëm për dëja? Vetëm për dëja, vetëm për dëja. Unë duke parë të paknajësit madhe, duke parë angazhimin qytetar, shko është detyrë qytetare gjithë, dhe. e kam thënë edhe në vene tjera, të parë tonë, në thoshin kur të sulmon të sërbi, më sprit me të dhanë komandë, po merë armën në shkonë frontë, se të gjenë ati ku je. Kjo sot është detyrë qytetarë, bëmi gjithë bashkë, detyrë qytetarë kushe do atë dhe unë ku shëdo Shqiprin, ku shdo që e fmit e tyre të jetojnë këtu, ku shdo që të, të jetoj me dignitet dhe personalitet në vend në vetë, që të mos diskriminohet nesër, që të mos jeti kërsnuar nga pushtetin, nga shteti, që të shkojnë në administratës edhe të mos e blejt drejtën me lekë, që të shkojnë në administratës dhe ta ullë, si shndodhë në gjithë vendet botës në Kim leviz, ta ullë, qytetarin në karike, ta informojë dhe të japë të drejtën, të votoj 25 prilë partijë demokratike. Ky është programi jonë, dhe ne do të bëjmë gjithë shka. Unë jam me numërin 35, dhe u bëjë thire të votojnë partinë numër atike 9, dhe mu me numërin 35. <gjë> për ata që duhet të votojnë zotin Aslan Dëgjani. Pa tjetër, janë. dhe jam i bindur që do të bëjë gjithë shka për to, do të bëjë gjithë shka për gjithë qytetarët, dhe nuk do të ndodhë që kur, duke qenë unë në parlament, të shkelin drejta të qytetarëve dhe qytetarët ta ablenë drejta në me lekë. Nuk do të ndodhë. E mbyllu me këtë mesaj